ka hedhur akuza të rënda ndaj saj për mos respektim të vendimit të gjykatës. Pas disa ditëve, Edona, e ndikuar nga familja e vet, filloi me akuza të njëjta, të pabazuara. Ai ka thënë se Llallashi po u pengon fëmijëve takimi me babain e tyre. Ajo e ka thyer derën e banesës bashkë me babain e saj dhe një djalë tjetër. Gazmand Haxhi Fejzullau, ish bashkëshorti i këngëtares dhe kandidates për deputetin nga radhët e lëvizjes vetëvendosje Edona Llallashi, ka hedhur akuza të rënda ndaj saj për mos respektim të vendimit të gjykatës. Në një intervistë ekskluzive për Insajderin të dhënë me shkrim, ai ka thënë se Llallashi po u pengon fëmijëve takimin me babain e tyre që nga momenti kur ai ka kërkuar asaj ndarjen e pasurisë. Sipas vendimit të gjykatës themelore në Prishtinë, të cilin e ka miratuar edhe gjykata e apelit, vendime të cilat i ka parë gazeta Insajderi, Haxhi Fejzullau ka të drejtë të marrë fëmijët të premten e parë dhe të tretë të çdo muaji dhe t'i kthejë në shkollë të hënën. Megjithatë, ai ka deklaruar se nuk i ka takuar ata për më shumë se 8 muaj. Lidhur me këtë çështje, ai ka thënë se ka dorëzuar kallëzime penale për marrjen dhe mbajtjen e kundërligjshme të fëmijëve, gjërgjësisht kalimin e kufirit pa pëlqimin e babait, si dhe për dëmtim të drejtave pronësore të personit tjetër, pra për thyerjen e derës së banesës së tij. Për më shumë detaje, ndiqni intervistën e plot në VM. Si nisën problemet në marrëdhënien tuaj me Edonën? Deri në fillim të vitit 2024 kemi pasur raporte shumë të mira. Mirë po telashet filluan nga motra e saj, e cila në shenjë hakmarrjeje ndaj meje solli një grua të mbuluar që ishte faltore, e cila pretendonte se e dinte të ardhmen dhe të kaluaren time. E njëjta pretendonte se kinse kam një grua tjetër, se ajo ka qenë shtatzën dhe se ka abortuar. Edona i besoi në fillim kësaj faltorës dhe aty filluan tensionet dhe mosmarrveshjet, të cilat zgjatën 3 javë, por më vonë Edona e kuptoi që ka qenë manipuluar dhe më kërkoi falje. Gjithashtu më dërgoi një fotografi dhe më tha që kjo është gruaja që ka manipuluar me neve. Pas gjithë këtyre gjërave, ne krijuam paqe mes vete dhe Edona e kuptoi të vërtetën. Por pas disa ditëve, Edona, e ndikuar nga familja e vet, filloi me akuza të njëjta, të pabazuara. Gjatë fjalosjeve, unë Edonën e kam ofenduar vetëm me një fjalë, ku i kam përmendur të kaluarën e saj, pasi ka qenë martuar më herët dhe i kam përmendur faktin që pikërisht motra e saj është e divorcuar për tradhti. Pasi i kam përmendur të kaluarën dhe familjen, ajo kërkoi të dalë nga banesa. Pasi e ka kuptuar babai i saj që ne jemi në proces të ndarjes, ai e ka mbështetur maksimalisht ndarjen dhe që të dy më kanë akuzuar se unë jam praktikues i fesë, pavarësisht faktit që unë nuk kam kërkuar asnjëherë predikimin e fesë të Edona. Dhe kjo dëshmohet në aktivitetet e saj në të cilat e kam përkrahur maksimalisht. Pastaj më bëte presion për lirimin e banesës dhe kërkoi urdhër mbrojtje, e cila ju aprovua dhe u detyrova të dal nga banesa dhe shkova në pej. Por as ajo nuk u kthye në banesë as unë. Pas një kohe angazhuam të përbashkët për të na ndërmjetësuar ndarjen dhe kushtet i qitëm në letër dhe i nënshkruam ne të dy, avokatët tanë dhe 2 dëshmitarë. Pas kësaj, Edona e tërhoqi urdhër mbrojtjen, mirë po me fajin e saj, kjo marrëveshje nuk u implementua asnjëherë. Pas kësaj, unë u ktheva në banesë me nënën time pas gati 9 muajve dhe kur e kuptoi Edona se jam kthyer, atëherë shpiku se kinse ka pasur dhunë psikologjike martesore 15 vjeçare dhe kjo ju kujtua pas rreth 9 muajve që neve që u divorcuam. Kjo ishte tendenca e saj vetëm që të më largonte nga banesa, ku mu basti shtëpia dhe u arrestova. Pas kësaj, ajo e ka thyer derën e banesës bashkë me babain e saj dhe një djalë tjetër. Dhe unë arrestova për dhunë psikologjike të vazhdueshme martesore, ku mu basti shtëpia në Pej dhe banesa në Prishtinë dhe mu caktua para burgimi në kozgjatje prej 30 ditësh dhe nuk është gjetur asgjë kundërligjshme në pronat e mia. Ky proces ka vazhduar me ngritje të akt akuzës dhe po vazhdon edhe sot. E kësaj dite me zvarritje të mëdha për shkak të mungesave kinse të arsyetuara të Edonës në seancë. Ndërkohë, gjykata themelore në Prishtinë, Departamenti Civil, mori vendim për mas duke më caktuar kontakte me fëmijët të premten e parë të muajit dhe të premten e tretë të muajit, që unë t'i marr nga shkolla dhe t'i kthej të hënën në shkollë. Mu caktua alimentacionin, ndërsa besimi i fëmijëve i takoi Edonës. Në fillim, ky vendim gjyqësor respektohej nga të dyja palët, por kur unë bëra paditë të re për ndarjen e pasurisë së përbashkët që më takon sipas ligjit, atëherë Edona dhe familjarët e saj u revoltuan dhe prej asaj kohe nuk mi kanë lënë fëmijët t'i takoj, duke kryer edhe veprën penale mos zbatimi vendimeve gjyqësore, ku kanë kaluar mbi 8 muaj deri më tani që nuk i kanë parë fëmijët pa asnjë arsye të vetme, por vetëm për faktin se kam kërkuar një të drejtë që më takon. Në ndërkohë, përmes avokatëve të mi kam bërë kallëzime penale për shkak të moszbatimit të vendimeve gjyqësore, por deri më sot për asnjërin prej tyre nuk është hapur hetim. Më 1 shtator, ku filloi viti i ri shkollor, vendosa të shkoj të shoh fëmijët në shkollë, pasi që kishte rreth 4 muaj pa i parë. Dhe me të dëgjuar drejtoresha e shkollës
ka njoftuar Edonën dhe Edona policinë se kënse unë kam ushtruar shqetësim tek fëmijët e mi. Në mbrëmje më ka kontaktuar policia dhe më tha të bëj një intervistim në stacionin Jugu, por pasi ka kontaktuar edhe me avokatin tim, i ka thënë avokatit se rasti është mbyllur me raport të veçantë nga prokuroria kujdestare. Pas disa minutave më ka thirrur një polis tjetër, duke thënë se pavarësisht se është mbyllur rasti, duhet të jap një intervistë në stacion. Dhe me që ishte e premte në mbrëmje dhe isha në pej, e lam për të hënën që bashkë me avokatin tim të shkonim në stacionin Jugor. Të hënën në mëngjes kanë thirrur nga stacioni te muhaxherët, ku thanë se lënda tashmë ka kaluar në nivel të drejtorisë, pasi Edona Lalloshi është deputete dhe ky rast nuk mund të trajtohet në stacione policore. Aty më ndaluan për 48 orë nga e njëjta prokurore që thoshte se e ka mbyllur rastin dhe kërkoi masën e paraburgimit për veprën penale që kishte të bënte me shqetësimin e fëmijëve të mi. Gjykata më caktoi masën e arrestit shtëpiak, ku qëndrova i mbyllur rreth 2 javë dhe pastaj më ndryshoi masën duke më caktuar masën e ndalimit për t'ju afruar përkatësisht Edonës dhe familjarëve të saj. Kjo pasoi me akt akuzën e dytë, e cila është në zhvillim e sipër. Në anën tjetër, Edona ka kërkuar përsëri urdhërmbrojtje për të më ndaluar kontakti me fëmijët, por gjykata ja ka refuzuar këtë pjesë dhe vetëm më ka caktuar masën e ndalimit të shqetësimit të saj dhe familjarëve të saj. Edhe pse unë prej kur jam divorcuar nuk kam pasur kontakt me ta dhe të vetmin kontakt me Edonën e kam pasur në sallat e gjyqit. Ish-bashkëshortja ju ka akuzuar për dhunë psikologjike. Si i komentoni këto akuza? Asnjëherë në jetën time nuk kam ushtruar dhunë psikologjike. Përkundrazi, e tërë strada, familjarët dhe miqtë e familjeve tona e dinë se unë kam qenë një bashkëshort dhe baba shembull, dhe asnjëherë nuk kam ushtruar jo dhunë fizike, psikike, por as dhe një veprim të kundërligjshëm. Është vetë Edona që në secilën intervistë të saj, deri në ditën që jemi prishur, pa fajin tim, suksesin e saj ma dedikon mua dhe për krahjes që ja kam dhënë vazhdimisht. Po ashtu edhe mësuesit, edhe gjithë shkolla e dinë që kam qenë një prind i kujdesshëm dhe kam pasur një harmoni jashtëzakonisht të madhe familjare. Kam pasur sulme se kënse nuk i kam lënë të festoj vitin e ri për shkak të fesë, por e kemi demantuar me prova të kundërta. Sjelljet e saj kanë ndryshuar plotësisht nga koha e divorcit të motrës së saj, por janë thelluar me padinj për ndarjen e pasurisë deri në shpifje dhe të pavërteta, të cilat as nuk i kisha imagjinuar se do t'i dëgjoja ndonjëherë nga ish-gruaja ime, të cilën e kam përkrahur maksimalisht në të gjitha aspektet, pa ja marrë asnjë cent nga të ardhurat e saj prej muzikës. Sidomos e ka acaruar padija avokatëve të mi për ta kërkuar auditimin e të hyrave të saj nga viti 2011, pasi e njëjta nuk ka kontribuar fare me këto të ardhura në bashkësinë familjare dhe i ka investuar krejt të hyrat e saj te babai i saj. Keni deklaruar se për muaj të tërë nuk keni arritur t'i takoni fëmijët, megjithse keni të drejtën ligjore për këtë. Çfarë ka ndodhur konkretisht? Po, është e vërtet. Sot jam bërë 8 muaj e 1 javë prej se nuk i kam takuar fëmijët e mi, të cilët të ndikuar nga Edona dhe familja e saj, nga një dashnie e madhe që e kemi pasur mes vete, i ka kthyer kundër meje duke shpifur gjëra vetëm e vetëm që unë të heq dorë nga padija për ndarjen e pasurisë dhe të më lëndoj, duke e ditur dashurinë e madhe që kam për ta. Asun, për as të afërmit e mi nuk i lë që të kontaktojnë me fëmijët. Unë konsideroj se ndikimi i saj i madh politik në organet për zbatim të ligjit, sidomos në polici dhe prokurori, por edhe në shkolla e qendrën për punë sociale, kanë bërë që të mbyllin dyert e mia në kërkim të së drejtave legjitime, siç është kontakti me fëmijët e mi, siç e ka përcaktuar gjykata. Ndërsa në anën tjetër, të gjitha tentativat e mia ligjore, siç janë kallëzimet penale kundër Edona Lalloshit, mbeten në sirtar të prokurorisë, duke mos ndërmarrë asnjë veprim deri më tani. Pavarësisht se un kam tërhequr pëlqimin që fëmijët të udhtojnë jashtë vendit, pa dijenin time, Edona në muaj nëntor i ka marrë fëmijët për të udhëtuar në Amerikë me punë, përkatësisht se të këndoj në 2 dasma dhe ka kaluar në përkufi të aeroportit, pavarësisht se nuk ka pasur pëlqim dhe pa dijenin time, duke kryer edhe një vepër tjetër penale, për çka edhe kemi bërë kallëzim penal në prokurori. Unë i kam shkruar email dhe ambasadës amerikane në Prishtinë, ku e kam njoftuar se fëmijët e mi janë marrë pa vullnetin tim dhe pa lejen time në Amerikë, dhe se qëllimi i vizitës së tyre në Amerikë nuk ka qenë natyrës turistike, por ka qenë qëllimi i përfitimit duke kënduar në dasma, pa i njoftuar autoritetet amerikane dhe duke u shmangur pagesave të taksave. Lidhur me këto pretendime të ish-bashkëshortit të Edona Lalloshit, gazeta Insideri ka kërkuar vazhdimisht një përgjigje nga ana e saj. Lalloshi ka kërkuar që kjo temë të trajtohet pas zgjedhjeve, por përkundër respektimit të vullnetit të saj, e njëjta është e paqashme tash e 10 ditë.